Tani kur pandemia është në pikën më të madhe të numrit të shtuar të infektuarve, doktor Gjevat Teleskurtaj, drejtori QKMF-s, pohon se është mirë të kemi kujdes të shtuar që të mos vrapojmë pas të sëmurëve në spitale e besa edhe në koridore, për të flasim për shifra më të ulta, pohoi ai. Covid është një smundje globale. Do thotë ne jemi të përcjell statistikat edhe të mjekësisë në region, edhe aty në evropiane dhe botërore, dhe vim në konkluzë, edhe pse mjekësia jonë është e brisht, statistikat tregojnë se numri të smurë përafërsisht është i njëjtë. Ne punojmë në bazë protokolleve, mjekëtarë punojnë në bazë protokolleve të cilët na vinë prej trajnimeve që i kemi bërë edhe me mjekët turqë edhe me mjekët italianë, në mënyrë që bilet jemi në balë të situatave të cilët kërkon smuja. Smudja është ende se kam rënë pikun në Kosovë. Numërit të smuare është për çdo ditë është i madhë. Tani ne po vrapojmë mbas statistikave, tani ne po vrapojmë mbas të smuteve kronik për fatkesh edhe ndaj vdekjeve. A i me këtë rast edhe njëherë tha se koha duhet të tregoj se bartja maskave dhe porosia e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike duhet të jetë primare që mos të jemi në të lashe më të mëdha, pasi që ne këtu edhe kemi mjekësi, por me kushtet të brishta në përspitale, tha a i. Ti cili tash ka 2 muaj që ka filluar që numri i të testuareve serologjik ka kaluar mbi 3.000, edhe së shpeti do të fillohet me testet e kërkuar edhe në region edhe në Evropë, pisuar testi, por për dallim prej pisuarit që bëhet në Institutin e Shëndetit Publik, përveç saksisë që ka ky edhe ka shpejtësinë, do thotë ky test klinicistët tonë, mjekët tonë do ta kenë këtë test në tavolinën e tyre brenda 30 minutave. Të gjitha përgatitjet e tjera në Bërë, tani po presim vetëm furnizimin dhe është obligim i operatorit ekonomik në bazë kontratës që do të bëhet, që të bëjë trajnimin e stafit në mënyrë që rezultatet e marra të janë të sigurta, të kalojnë atë pragun e besueshmërisë, në atë mënyrë që ne t'i japim një ndihmë të madhe, po them edhe njëherë mjekëve tonë, në mënyrë që me kohë të zbulohet smundja, dhe kur smundja zbulohet me kohë, do thotë komplikimet që sjell Covidi dhe për fat keq që edhe në institucionin tonë kemi pas shumë personel të prekur shëndetësor, bile kemi pas edhe vdekje, të shkurtohet. Ai porositi që të gjithë, që të kemi kujdes të shtuar në ruajtjen e pastërtisë personale, sepse duke ruajtur shëndetin personal, e ruajmë edhe shëndetin e familjes dhe të rrethit tonë. Të bëjmë një mesazh popullatës tonë, e cila tani më nuk është si në fillim të pandemisë, ajo ka informacione të duhura në lidhje me smundjen, në lidhje me natyrën e smundjes. Ata duhet të marrin shembull të gjithë të smurit të cilët janë prekur, të gjithë ata të cilët kanë kaluar smundjen në gjendje mjaft të rëndë. Mesazhi i tyre është i përditshëm në rrjetet sociale, në televizion, plus mesazhet që na jep Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik. E jona është i përmbahimi. Jo, ne kemi virusin në dorë aqë sa jo në lejoni. Populata jonë nuk është edhe njerë për thëmë si në fillim të smundjes. Aja e njef, natyren e kësaj smundjes. Populata duhet të në ndimaj neve në mënyrë që ne të kymë punët tonë, populata të silët në mënyrë konform rekomandimeve dhe regullave që vinë për institucioneve të lartë të shëndesore.